Gjatë një komunikimi me gazetarët, Sali Berisha u shpreh kritik ndaj vendimit të presidentit të Republikës Bajram Begaj për shpalljen e datës së zgjedhjeve të Tiranës, ndërkohë që çështja e shkarkimit të Erion Veliajt po shqyrtohet nga Gjykata Kushtetuese. Berisha e përshkroi dekretin si një akt të turpshëm dhe akuzoi kreun e shtetit se po fshihet pas këshilltarit të tij, ish-ministrit Ilir Rusmajli, duke quajtur presidentin skllav të krimit. Më thoni ju më pak. Në të drejtën kushtetuese ose në parimësi, njeriu më përgjegjës për zbatimin e vendimeve të Gjykatës Kushtetuese është Presidenti i Republikës. Presidenti i Republikës. Kushtetuta austriake ose duhet të vazhdojmë betejën në këtë hapësirë që kemi, ose duhet duhet të largohemi nga kjo hapësirë dhe të kalojmë në me metoda tjera. Megjithëse Partia Demokratike konsideron se dekreti bie ndesh me Kushtetutën, Berisha theksoi se opozita do të marrë pjesë në zgjedhje duke shmangur çdo mundësi bojkotimi. Ndaj edhe ne qëndrojmë edhe në këtë hapësirë të kufizuar, që Edi Rama e ngushton në mënyrën më të turpshme. Së pari, duke emëruar, thashë, ne nuk bojkotojmë. Jo, edhe unë jam i bindur se akti më i thjeshtë është bojkoti. Akti më i vështirë është vazhdimi i betejës në atë hapësirë që ke. Ne këtë do bëjmë. Edi Rama do festonte në qoftë se ne do bojkotonim. Por ne nuk do japim atë kënaqësi atij. Ne do ta luftojmë atë çdo çdo orë, çdo ditë, kudo, kudo që të jetë. Ai gjithashtu komentoi kandidatët që kanë dalë deri më tani për kryeqytetin, Edlira Çepani, Florian Haçkaj dhe Ermal Hasimja, duke shmangur të japë mbështetje të hapur për ndonjërin prej tyre. Por ne kandidatura kemi, kemi të pakrahasueshme me korbën e e Covidit dhe ne nga gara nuk tërhiqemi. Tani unë i rezervoj vetes të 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 drejtën që të mos prononcohem. Po merren strukturat, po merret po merren me këtë dhe Partia Demokratike do paraqesë kandidat më të mirë. Përtej procesit zgjedhor, Berisha kritikoi edhe kryeministrin Edi Rama për sjelljen e tij në samitin ndërkombëtar, duke përqeshur veçanërisht krahasimin e Ramës ndaj presidentit amerikan Donald Trump. Mediat amerikane publikuan dje fotot e kryagjentit zbulimit, ish kryagjentit zbulimit të Shteteve të Bashkuara McGonigal në zyrë me Ramaduro, në kohën kur ai bënte gjahun kundër presidentit Trump dhe bashkëpunëtorëve të tij në vitin 2017.